56 vjeçari Spiro Gjeka, për një javë rezulton i zhdukur. Ai ka shkuar për të punuar në një stan në fshatin Dërmenas të Ribofshës, e që prej atij momenti nuk u pa më. Kontaktin e fundit me familjarët, 56 vjeçari e pati në 25 janar. Po vetëm morin telefonat dhe u zhduk telefonata, nuk u përgjigjën më kur e mua. Ne na tham pas 3 ditë që Spirua nuk gjendet në këtu. Ka humbu, po e thrasim, nuk duke. Ati e është një vend shumë i keq dhe mos i ka ngrënë uqërit. Po prap do kishin shenja, thana dhe. Familjara dyshojnë për më të keqen. Kërkojnë nga policia të gjej gjallë ose vdekur. Nuk e di se qa bëhet një njëri. Neve jemi në angst, po bëjmë 7 ditë dhe 7 netë e presim. Pas një zbardhje së zbardhje. Kemi marë policinë. Të në animoj të zbardhje të gjejmë dhe si ku shu. Dhe si kufon, po ta marim në shpita, dim ku është. Spiro Gjeka nga fshati Mujalli punonte në punë të ndryshme dhe nuk ishte konflikte. Ndërko më herët, Gjafer Dunga nga Fusharzi ishtë dukur prej dy ditësh, është gjetur pas ditën e sotme, pas apelit të djalit të ti në emisionin ABC-ja mëngjesit.